Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Përfaqësues nga koalicioni Vlen kërkojnë largimin e Aleancës për Shqiptarët nga qeverisja. Pas vendimit të kreut të saj, Arben Taravari, që në zgjedhjet lokale të shkojë me lista të veçanta për këshilltarë komunalë, kreu i Lëvizjes Besa, Bilal Kasami, tha se do të kërkojë nga kryeministri Hristijan Mickoski që të rishqyrtohen pozitat e Vlenit në qeveri. Pasur një marrëveshje me kryeministrin atëherë mandatarin e qeverisë, sigurisht që në rrethanat e reja të krijuara, sigurisht që në rrethanat e reja të krijuara ne do të kërkojmë nga kryeministri të rishqyrtojmë marrëveshjen si koalicion. Tash pjesa tjetër mbetet të diskutohet se si do të vazhdojë. Tha mes të tjerash Bilal Kasami. Komisionerja e Zgjerimit e Bashkimit Europian Marta Kos i drejtohet Sofjes në një përpjekje për të garantuar procesin e integrimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ajo u takua me kryeministrin në një përpjekje për t'i hapur rrugë normalizimit të marrëdhënieve mes Shkupit dhe Sofjes. E ardhmja europiane e Ballkanit Perëndimor është një garanci e prosperitetit dhe paqes, por dhe një mbrojtje kundër ndikimit të forcave që synojnë përçarjen dhe destabilitetin, si në rajon, ashtu dhe në Europë në tërësi, theksoi mes të tjerash kryeministri Rosen Zhelyazkov pas një takimi me komisioneren e zgjerimit të Bashkimit Europian Marta Kos. Rajoni. Nënkryetarja e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Doarsa Kica Xhelili e vlerëson si një situatë të paprecedente në kundërshtim me rregulloren e Kuvendit, vendimin e kryesuesit të seancës konstituive, Avni Dehari për të thirrur në konsultime përfaqësuesit e subjekteve politike. Sipas saj, kryesuesi nuk ka të drejtë të zhvillojë konsultime me përfaqësuesit e partive politike në Kuvend. Pra në këtë fazë, kryesuesi i Kuvendit nuk ka të drejtë të ftojë akterët për asnjë konsultim politik të kësaj natyre, meqenëse ne po flasim për një çështje krejtësisht procedurale. Ajo që ai mund të bëjë në këtë fazë është ose të thërrasë dhe një herë të formohet komisioni dhe partitë politike t'i dërgojnë anëtarët e komisionit për verifikimin e mandateve deputetëve, apo ta rishqyrtojë apo të themi ta riqesë në votim apo në rivotim raportin e djeshëm, por jo të ftojë në konsultim të tij. Deklaroi nënkryetarja e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ministrja e Drejtësisë e Kosovës shpreh shqetësimin për mënyrën se si opozita po trajton verifikimin e mandateve të deputetëve dhe konstituimin e Kuvendit. Albulena Haxhiu nga Lëvizja Vetëvendosje tha se janë të habitshme qëndrimet e partive politike. Është e habitshme, do të thënë ti dëgjosh qëndrimet e partive politike. Së pari, LDK-ja tha që kryesuesi i seancës nuk ka të drejtë që të ftojë përfaqësuesit e partive politike në takim konsultativ. Ju lutem ta keni parasysh që me rregulloren e punës Kuvendit, debati në seancën konstituive nuk lejohet, pra është i ndaluar. Ishte Albulena Haxhiu nga Lëvizja Vetëvendosje. Seanca e radhës për konstituimin e Kuvendit të Kosovës është lënë për në datën 19 prill. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Gjykata e Lartë rrëzon kërkesën e kreut të Partisë Demokratike Sali Berisha për përjashtimin e treshes gjykuese Ilir Panda, Sokol Binaj dhe Sandër Simoni nga gjykimi i rekursit të tij për masën e sigurisë detyrim paraqitje. Vendimi u dha këtë të enjte nga gjyqtari Enton Dimitri. Seanca ishte parashikuar të zhvillohej të martën, por Gjykata e Lartë e shtyu për në datën 22 prill. Në të njëjtën seancë gjykata do të shqyrtojë dhe rekursin e Berishës dhe të dhëndrit Jamarbër Malltezi për masën e sigurisë. Berisha ndodhet në masë detyrim paraqitje për korrupsion pasiv, ndërsa dhëndri i tij, Malltezi po hetohet në arrest shtëpie i pandehur për korrupsion pasiv dhe pastrim parash. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.